Këto janë pamjet e lokalit ku ndodhi masakra mbrëmjen e së shtunës në Memalijaj. Autorët janë futur në qytet dhe pasi kanë bërritur para lokalit, njëri prej tyre ka dal nga mjeti dhe ka qelluar me breshëri Kalashnikovi në drejtim të shqyqyri Kalemit. Përpasoi 74 vjeçari humbi jetën në vend. Plumbat nuk ursyen as kamerierin e lokalit Gledio Muka, 36 vjeç, si dhe klientin tjetër Marcel Çela. Gjithashtu i plagosur rënd të mbeti dhe vëllai i shqyqyri Kalemit, 57 vjeçari Artur Kalemi. Ky i fundit mësohet se ka marrë dy plumba, një në këmbë dhe një tjetër në kraharor dhe ndodhet në reanimacion në spital. Autorët të cilët dyshohet se ishin tre persona kishin objektiv të atentatit shqyqyri Kalemin, i cili është babai Andrea Kalemit, i njohur ndryshe dhe me emrin Adriatik. I biri viktimes, i cili aktualisht ndodhet në Burg në Greqi, është një emër i njohur për policinë dhe drejtsinë. Fill pas ngjarjes, autorët janë larguar me një mjet tip BMW, mjet i cili më pas është gjetur i djegur në fshatin Bejaj të Mallakastrës. Si pasojë e zjarrit është djegur pjesërisht dhe një lokal që ndodhej afër vendit ku u braktis mjeti. Brenda makinës, policia gjeti tre Kalashnikov që dyshohet se janë armët që janë përdorur në krim. Policia dyshon se bëhet fjalë për vrasjes me pagesë, ndërsa motiv kryesor mbetet hakmarrja për shkak të përplasjes së familjes Kalemi me persona të tjerë në Sarandë.